Presidenti i vendit Ilir Meta ka bërë thirrje palëve politike për dialog për sa i përket zgjidhjes së krizës. Kreu i shtetit Meta ka bërë thirrje politikës që të reflektojë dhe të ulet për të dialoguar me artistët në mënyrë që të gjendet një zgjidhje lidhur me çështjen e teatrit kombëtar, pasi sipas tij nuk mund të ketë Shqipëri europiane pa identitetin e saj kulturor dhe kombëtar. Presidenti Ilir Meta i ka bërë thirrje politikës që të reflektojë dhe të ulet për të dialoguar me artistët në mënyrë që të gjendet një zgjidhje lidhur me çështjen e teatrit kombëtar. Nga salla e teatrit kombëtar ku ishte i pranishëm sot në ekspozitën e Avni Dilvinës, kreu i shtetit tha se duhen zgjedhur të gjitha sfidat në mënyrë të arsyeshme, larg interesave okulte, por në interes të qytetarëve të së ardhmes son. Sipas Metës, nuk mund të ketë Shqipëri europiane pa identitetin kulturor dhe kombëtar gjithashtu. Do të ishte fundi i të ardhmes së shoqërisë në rast se të gjithë artistët dhe të gjithë përfaqësuesit e shoqërisë civile do të konformoheshin, do të bënin kompromis me këto vlera. Të gjithë popujt të cilët kanë dëgjuar shqetësimin e artistëve të tillë në themelet e veprës së cilë qëndrojnë vlerat kombëtare, pa dyshim që kanë ecur drejt së ardhmes. Asnjë falënderim për mua nga të gjithë artistët këtu, pasi unë nuk kam bërë asgjë tjetër veçse detyrën time të përditshme edhe në çështjen e qëndrimit për teatrin kombëtar, duke mbrojtur kushtetutën, duke mbrojtur ligjin, duke mbrojtur trashëgiminë kulturore. Duke mbrojtur identitetin kombëtar. Dhe besoj se është domosdoshme që të gjithë të reflektojmë dhe të dialogojmë si një shoqëri e qytetëruar e emancipuar për të zgjidhur të gjitha sfidat në mënyrë të arsyeshme, larg arbitraritetit, larg dhunës,